Gjatë spektaklit të Big Brother VIP Albania, opinionistja Monika Kryemadhi ka përcjell një mesazh publik urimi për ish-bashkëshortin e saj Ilir Meta me rastin e ditëlindjes. Në fjalën e saj, ajo theksoi se pavarësisht zhvillimeve të fundit, nuk mund të mohojë vitet e gjata të jetës dhe angazhimin e përbashkët. Kryemadhi nënvizoi se data 24 mars përkon me ditëlindjen e babait të fëmijëve të saj dhe një figurë të rëndësishme politike. 24 marsi është ditëlindja e babait të fëmijëve të mi, ish-bashkëshortit tim dhe të ish-presidentit të PS-s. Patjetër që urohet pavarësisht gjërave. Unë nuk mohoj 33 vite të jetës sime dhe të përpjekjeve politike së bashku me të, u shpreh ajo. Në përfundim, Monika Kryemadhi uroi Ilir Metës jo vetëm ditëlindjen, por edhe lirim sa më të shpejt dhe rikthim në jetën politike. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.